Kjo e diel shënjori ngjalljen e Krishtit për të gjithë besimtarët ortodoks. Mes natën e së shtunës në të gjitha kishat ortodokse të vendit, u mbajt mesha e shenjtë e vigjiljes së Pashkës, me ritet përkatëse. Mijëra besimtar ortodoks kanë kremtuar Pashkën në katedralen Ringjallja e Krishtit në Korçë, qytet i cili ka krijuar një traditë të veçantë në festimin e kësaj dite. Mesha u drejtua nga im Zot Joani, i cili në mesnat njoftoi ringjalljen e Krishtit, nëntinkujt e kombanave, e ndezjen e qirinjve me dritën e shpresës. Ceremonia e Pashkës në Berat u kremtua në katedralen Shën Dimitri dhe u drejtua nga at Johan Qako. Ceremonia e shenjtë u ndoq nga qindra besimtar ortodoks, të cilët ishin mbledhur brenda dhe jashtë ambienteve të katedrales, duke u lutur në një nga ditët më të rëndësishme të kalendarit të krishterë. Besimtarë të shumtë ortodoks festuan Pashkën mes natën e së shtunës në kishën e Shën Gjergjit në Fier. Gëzimi krishtjallësor është i pardallues i jetës në Krishtin. Në Vlorë, besimtarët ortodoks festuan Pashkën në kishën Shën Theodori. At Konstantin Prifti uroi të gjithë besimtarët në këtë ditë të veçantë për ta. Besimtarët ortodoks Gjirokastrit kanë kremtuar ringjalljen e Krishtit. Mesha në ambientet e jashtme të kishës më të madhe në qytet u përcoll nga besimtarët e shumtë, të cilët ndezën qirinj dhe përcollën urimet e tyre. Me qirinjt e lutjes në duar që simbolizojnë dritën e përjetshme, ortodoksët në Lushnjë kanë kremtuar Pashkën. Qindra besimtar ju bashkuan meshës së shenjtë në kishën e Shën Gjergjit. Në Sarandë, besimtar të shumtë kanë marrë pjesë në meshën e mbajtur në kishën e Shën Haralambit, drejtuar nga at Kozmai. Gjatë festimeve, besimtarët kanë uruar njëri tjetrin për paqe dhe dashuri. Pashkë të mbara për të gjithë. Krishti u ngjall. Gëzuar Pashkë të gjithë shqiptarëve. Gëzuar e përshumë vjet Pashkë. Gëzuar Pashkë, Krishti u ngjall. Gëzuar Pashkë të gjithë ortodoksëve. Ju uroj të gjithëve gëzuar Pashkët, shëndet, mbarësi. Shpresojmë për një harmoni mes njerëzve, një paqe shpirtërore. Shëndet e dashuri, gëzuar Pashkët. Gëzuar Pashkët për të gjithë. Uroj gjithë besimtarët ortodoks, gëzuar përshëndet Pashkët. Pashka simbolizon ringjalljen e Jezu Krishtit. Kjo fest përcjell simbolikën e ngadhnimit mbi të keqen. Kujtimi i ringjalljes së Krishtit është një mënyrë për të ripërtëritur shpresën e përditshme të fitores mbi mëkatin.